Pas 17 ditëve rezistencë, studentët mbyllën të premten protestën e tyre për të rikthyer sërish në janar me kauzën për plotësimin e 8 pikave. Studentët thanë se protesta e tyre do të rikthehet edhe më fort vitin e ardhshëm. Të gjithë fakultetet kanë marrë një vendim që sot e dita fundit e protestës për këtë vit, dhe do rikthehemi përsëri në janar me gjithë fuqinë tonë dhe me qëndresën tonë të palëkundur ndaj kauzës tonë. Por çfarë ndodhi në më shumë se 2 javë protest, e cila u mbyll ndonse 8 kërkesat nuk u plotësuan. Studentët dolën fillimisht me 4 kushte që lidheshin me heqjen e tarifave për provimet e prapambetura, pjesëmarrje në borde, vota e studentit si dhe përmirësimi i kushteve në konvikte. Pika e parë e kërkesës së tyre u plotësua nga Ministria e Arsimit. Ka marrë një kërkesë nga Këshilla Studentore që e miratoi me të dyja duar. Pas kësaj fitoreje të tyre, studentët shtuan kërkesat dhe çuan në 8 numrin e pikave, duke vijuar çdo ditë protestën, e cila fillimisht u përqendrua te Ministria e Arsimit. Por kjo protest mori edhe një mbështetje të madhe nga qytetarët. Jam nën, jam gjyshe dhe jam bashkëpronës. Kulmi i protestës ishte më 11 dhjetor, kohë kur pjesëmarrja arriti limitet e rrugës së Durrësit, e cila u të imbush me student, gjimnazist dhe qytetar. Afati i vendosur nga studentët për kryeministrin ishte ora 16:00 për të marrë përgjigjen me plotësimin e pikave. Pas kësaj mungese, ata e zhvendosën protestën sa te kryeministria, Ministria e Arsimit dhe Zogu të Zi u bllokuan rrugën. Përgjigja e vetme që morën studentët nga kryeministri ishte ftesa për dialog në rrjetet sociale, por studentët e refuzuan. Megjithatë, kryeministri zgjodhi të shkojë vetë nëpër fakultete dhe të flasë me studentët, por nuk u mirëprit nga ata. Nuk na blini dot siç ke bler 100 a 1000 freshista. Se ky nuk është një dialog, është diçka e manipuluar, sepse dialogu duhet ishte bërë me të gjithë studentët. Me këtë edukat s'ka kalorifer, e s'ka bibliotek digitale, e s'ka tarif që ju bëndërman. Për gjysmimi i tarifave të studimit për nivelin bachelor ishte një pik që kryeministri Rama vendosi ta plotësoj, ndonë se ka bërë me dije se është dakord me pikat e tyre në parim, vetë studentët nuk mjaftojnë me këtë deklarat të kryeministrit, por kanë kërkuar vendim me shkrim për to. Këto 8 kërkesa, nëse nuk do të jenë plotësuar deri në janar, do të rikthejnë studentët në protestë.